Një investim i qeverisë shqiptare dhe punime që po kryhen nga ndërmarrja e ujësielës kanalizime në Durrës do të mundësoj furnizimin me ujë të pishëm të banorve të Sukthit. Punimet e nisura janë inspektuar dje nga kryetaria e bashkisë së Durrësit Emiriana Sako. Sako u shpreh gjatë inspektimit se investimi ka përfunduar në zonën e Sukthit të Ri dhe tashmë po kryhen punimet në lagjen me numër 1 në Vadardh. Kemi një investim i cili financohet nga qeveria shqiptare. Ka përfunduar puna në zonën e Sukthit të Ri. Gjithashtu këtu në Vadar, në muajin mars, përfundojnë punimet, duke ofruar mundësinë e furnizimit për gjithë komunitetin e Sukthit për furnizimin e ujit për 24 orë. Me anë të investimeve të qeverisë shqiptare, shumë shpejt përfundon puna dhe në njësinë administrative ka tundur. Nga ana tjetër, Sako u shpreh se vijon puna për përmirësimin e furnizimit me ujë të pishëm në Ishëm dhe shumë shpejt përfundon investimin në katundin e ri. Shumë shpejt fillon edhe procesi i ndërtimit të linjës së re për zonën e Porto Romanos dhe zonën e Spitalës, ku ujësitë kanalizime kanë lidhur kontratën për fillimin e këtij procesi punë. Ky investim parashikon dhe instalimin e macave inteligjent dhe ndërtimin e depos së ujit me 2000 metra kub. Në përfundim të këtij investimi, Spitala dhe Porto Romano parashikohet të kenë më në fund ujë të pishëm 24 orë.